fot. Sa i lodhemi paguemi paka, çan themu, ha. Ha, thuje. Thuje. Për rrogën. Rrogën, sa ju paguin? 200. 200.000. Po. Ju lutem. Sa orë punoni në ditë? 7 orë. 7 orë në ditë? 6 ditë javës apo 5? Jo, 7 ditë. 7 ditë. 7 ditë. Çfarë po bëni këtu? Po punoj me kështu po mbledhim objektin, po pastrojmë objektin. Vetëm ajo rrogë çike e pakët në fjalë. Sa fëmijë ke ti? Sa fëmijë ke? Unë kam 3, ti vajza i djalë. Sa të moç moshkën? Asnjë punë. Asnjë punë. Çfarë moshë kanë? Moshi 25 vjeç.